E don ti e den. Ja, ti e den. Kamerat e kanë pa. Por multa. E do rregull, rregull. Ai para gjithë nga me linda dhe dona, lut na. Okej. Ama unë jam e vedeshme. Për çfarë të bëjmë gjatë ditës? Ja, ku kupton, e di, mos e thu. E ndërkohë, sa i më mirë, ka qenë që të ketë për mua të sugjerojë ajo. Është okay. Po, a mos para gjykë me ton sjën shembull për mua. Okej, dhe apo kupton? Nuk un pëlqen ajo mua. Se nesër fëmia ju i mund të nuk e gjykoj. Nesër fëmia jam unë me thon mam, po tu më kon djalë. Jo, nuk tema që janë ka lidhje. Është duhet më ha. Është tema që duhet më ha. Mos e kap grepin me çel tema. Të lutna kurse e këtë. Është tema që duhet më ha. A dhe sa? Kurse e tema se sa do na mos të jam zemër e dona. Nuk është tema te komuniteti, të lutna mos e çel tema. A dhe sa një tema ke kiti të sa, po kupton detyruar me u martu me femër, veç se ka martu me pronë. Di po ke tema tjetër sa. Nuk ka se ndërro. Nuk jemi për atë. Pyetja ke personalisht atë. Pyetja ke te para gjykimit. Po, di, po më ndonë më thua. Nuk është para gjykimit. Nuk është në pyetje ajo tema që ti e të fol tash. Ator, ti ulë poshtë. Ti e të fol ti. Gjalo, ator ulë poshtë. Tem diskutimi. Ator ulë poshtë. Temën e po ta direkt. Ti kujt na vjen me dorë? Kërkuina. Apo merr vesh. E donë. E, çef. Po ato kanë nevojë për më shumë ndihmë. Po. Se i turrë njerëzit ditë e natë. Ditë e natë. Se zgjidhen e pranuan. Se janë gjinja sukur te, gjata. Sukur te janë gjinja, sukur. Se çka që kjo ka me dal në prime, mos harro. Ato zgudzojnë as me pranë. Mita s'kan. Unë po çesh kontra. Jo, e dona. Ato janë një familje pa lashtim. Fjalën e tij. Jo zamër, jo zam, unë s'kam lidhje. Unë as jam çu kontra. Tash kthej ç'është tu, kthej ç'është tu. Ç'është tu shek vaj. Dash ç'është tu, dash ç'është tu. Kemë pështjell me burin tanë shpe. Du, one. Kemë pështjell me burin tanë shpe. Për kesh ardhje, sorry. Kemë pështjell. Ashtë para gjykim. E do në gjykim, do në bekrejt. Lind, nuk është tema. Nuk është tema. Nuk është tema. Nuk pat lidhje ajo me komunitet, linda. Nuk pat lidhje. Pytja kemë, e kishe bo ti me një famën. E kishe bo të referenta të qka tjetër. Jo, ajo ke kiti të sa, linda. Ke kiti të sa. Edhe unë jam gjendje, edhe unë jam gjendje mu përgjish, pa mu përzi odri. Më smeno për ato, po ke tima me këto. Nuk pat lidhje me komunitet. Unë nuk përzina në këtë aspekt. Nuk është, nuk unë pëlqen mu, thash. Jo, që e nuk e përshembo. Ti e kënë shambull i mirë për gjithdo sen për mu. Ti më ke pëlqen në shumicën e mendimeve. Ti e din shumë mirë që të këmë përkro në shumë sene. Edhe nuk e shambull i mirë për gjithdo me të. Mund është me thonë nuk e preferoj. Unë nuk e diskutoj, mërë. Mund është me thonë nuk e preferoj. Unë jam shumë e qëllë. Nuk jam, unë ajtë të jam për agus, jam të vëllu, komunitetin, nuk ka lidhje kjo. Ja, ka, e, që dojë dhe të këtu. Oni folë. Se, se këtë gjinja e mshelin sëjt, e mshelin. Gjinja e mshelin sëjt. Ata gjikojnë dhe të përdit, gjinja. Gjinja gjikojnë dhe të përdit. Shukë, kjo kërë e vujnë ma shumë. Ma shumë e vujnë, e njo është rë juve. Se një faktyra i ne. Duke e viktimizu e donë, e të tonë me bojnë. Ata gjinë e vujnë, ditë për ditë vujnë. Qërë i mendimet e juve. Respektoj. Jo, s'ki respekti për vetës. Luftoj për të drejtat e njërzimit. Mos qëllë tema, qësë. Edhe onë. Mos qëllë tema në kratë e donë. Mos qëllë tema në kratë e donë. Ja, he, rajtë e mjetës mërë shmi të kohë. E dona, e dona. Qërë Gjinja bojnë, që rështë ka një rështë të gjonë. Jo në krasu në stëm krasu në bëmë. Se dojnë anë shatë që forë se e din kjo se shaka bojtë edhe krejtë e dinë. E nuk e din korë. Që tema për një. Që hapë pojnë. Që luna, mos dil. Pa le në dhonë në rëfimit. Asë një herë nuk e këmë të bujë dojnë. Asë të drejta të rëzore. Normal. Në nuk jam konë prezent. Rregull, vazhdo. Ai është sigurt se unë jam të fol. Okej. Po de, e ka të ftyrë, mos fal më hiç. E ka të ftyrë. A mos çet. A do të kemi kënaqësi për vetë për ditë. Po na duhet të bëjmë të fol. Ai koni. Mos se ai koni mos të ftyrë. Ai koni. Okej. Gam. Ti ai koni ti se drejtën e fjalës. Që nuk çel tema kratë donas. Unë çel tema specifikisht jo. Ça ka specifikisht për drejtat e njerëzve. Se i ti dhon këra kjo me zëru muhabete, me devijim muhabete. Linda, mos se çet ftyrën ti. Para gjykim.
se që ftyrën tjetër. Nuk janë shembull i mirë për mua. Se shka jena na, shka jena na. Lin, shka jena. Lin, shka shembull i mirë për juve. Se kom besu që jenë gjendje me degradu mua betin. Kjo e ti. Kjo e ti, edhe kjo ka po shumë drejt. Oshte drejt njërzore. Oshte drejt njërzore.